Shikues ndruar të televizionit Vojnë, kam kënaqësi që në këto momente të lidhemi së bashku me një bashkëvendes ton, i cili ndodhet në Kuwait. Bëhet fjalë për Klement Camaj, i cili është doktorant i imigracionit dhe diplomacisë kulturore në Institutin e Diplomatik të Berlinit, njëkohësisht dhe drejtori i të organizatës jo qeveritare e bazuar pranë Berlin, Path for Europe, dhe i cili ndodhet në Kuwait momentalisht me punë si profesor i gjeopolitikës. Klement, faleminderit që jeni lidhur së bashku me ne. Përshëndetje Gabi, faleminderit shumë për thirrjen dhe shpresoj që ju të gjithë në studio dhe gjithë pullësia e Malësisë të jeni mirë dhe ta kalojmë këtë pandemi së bashku sa më shpejt. Atëherë, siç paralajmërova, pra ju jeni për momentin në Kuwait, do të dim se si po qëndron situata atje, cilat janë ato masat pra të vendosura dhe se si po menaxhohet situata atje. Po, Kuwaiti ka filluar këtë luftën, ja themi, luftën kundër COVID-19 para një muaji e gjys, 2 muaj maksimum, aty diku ka filluar rasti i parë. Por qeveria e Kuwaitit ka marrë shumë serioz këtë çështje, këtë pandemi. Kanë kaluar shumë ligje, për shembull, izolimi total, kanë 41 ditë sot. Që jemi në izolim total, nga njëherë në javë në lejohet e ulemi poshtë në një dyqan këtu poshtë bazën banesës, edhe aty ku shkojmë të kontrollojnë temperaturën, të japin këto dorzat dhe duhesh me prit rendin, nuk uzon më shumë se më duket 15-20 vetë në dyqan. Po ashtu ke një letër që ta jep qeveria që tregon se jeton këtu, se për shembull unë të shkoj në një dyqan tjetër nuk mund dhe nuk më lejohet, edhe ka mundësi që të dënojnë. Dënimet janë shumë të rrepta. Nëse të shohin, nëse policia të shef jashtë aty ku nuk duhesh me kënë, e ke gjobë me rreth 30.000 euro, jo 3.000, por 30.000 euro, plus dënim në burg. Përndryshe, sot janë rreth 1.300 veta të infektuar me COVID-19, rreth 250 janë të shëruar nga kjo sëmundje, por çka duhet të them është se Kuwaiti, për ndryshim nga disa vende tjera, e ka marrë luftën kundër Covidit shumë serioz. Domethënë që nga fillimi ka siguruar hotelet si vende për izolim për të huajt, ka siguruar fluturime për vendet vetë mrapa, ka siguruar fluturime për të huajt që janë këtu, për me shku në shtëpi. Aeroporti është kompletisht i mbyllur për njerëz publik, domethënë vetëm cargo mund vi. Po ashtu dhe transporti publik, gjitha gjanat domethënë që janë parqet nacionale, plazhet, gjithçka është mbyllur. Për pos i quajnë këta dyqanet shtetënore, domethënë që i quajnë, ato janë hapun, edhe ato janë të hapuna domethënë me limit, krejt varet se kur të lejohet me shku. Domethënë unë sot për shembull nuk mund me dalë nga banesa, por kur jepet mundësia me dalë, ata tregojnë edhe tiketën drejt e daljes. Përndryshe mundesh të bësh edhe porosi, ujë, bukë, gjërat që të duhen, përndryshe nuk mungon gjë. E kupton, por thjesht edhe pse jam gëzuar se jam brenda, edhe nuk kam, për fat mirë, nuk jam i infektuar, është pak vështirë, të thënë drejtën, domethënë të jesh në 4 mure të bardha, 41 ditë nuk është gjë e lehtë. Ashtu që edhe pse i izoluar, edhe pse jeta është shumë e vështirë, deri diku duhet jam falendërues se mos ishin marrë këto masa me kohë, sigurisht do kishin pas shumë më shumë të infektuar këtu në Kuwait. Por si po qëndron për momentin situata, do të thotë po shtohet numri, është duke u menaxhuar, duke rënë numri, apo mendoni se do nisin që të lehtësohen këto masa të cilat janë mjaft strikte? Numri është duke u menaxhuar. Domethënë në fillim kur nisi ktheu domethënë nga 30 në 200-300, pastaj për 1-2 javë, ose rreth 300 deri në 500 që është okay, që është në rregull, që është menaxhuese, por pastaj kem pas një fluks të njerëzve që kanë ardhur nga India, nga Bangladeshi, të infektuar, edhe ata e rritën këtë numër. Janë disa lagje
qytetit, këtu që rrin klasa punëtore të themi, klasa punëtore që merret me punë dërtimtari për shembull. Ajo lagje është pagi izolume kompletisht, domethënë nuk guxon as me dalë jashtë në korridor të banesës, sepse të gjithë janë infektuar. Arsyeja për këtë është se këto familje zakonisht janë familje të mëdha. Domethënë bëhet fjala për bab, nan, gjysh, vlla, agj, tezë, gjithë bashkë në një shtëpi, edhe nëse e merr njëri, çansat janë se kanë marrë të tjerë. Por për fat mirë, mu më mërmenja se mrena 2-3 jave maksimum, gjanat do të fillojnë të zbuten, masat do të fillojnë të zbuten po ashtu, edhe me duket se ndal ka dal, po e fitojmë këtë betejë, po e fitojmë këtë luftë ndaj COVID-19, jo vetëm këtu, por më mërmenja se gjithë bota hap nga i hap edhe doja arrim. Po si qëndron situata me punën në tuaj të cilën pra e zhvilloni, jeni duke vazhduar me ato mësimet si në shumë vende online? Po, do me thonë përdorim platformin Zoom edhe kjo Google Meet që i thonë, kem 2-3 orë një javë, do me thonë orë mësimore, do me thonë me nxënësat të mi, por njëjtën kohë mbajmë mbledhje me kolegët e mi në Berlin. Mbledhje zakonisht për çdo ditë. Nuk është e lehtë, por as nuk është aq e vështirë, domethënë mungon ajo fizika, right? Mungon të jesh buzë njëri tjetrit, mungon ajo që të mundesh të lexosh njërit gjuhën e trupit, e kupton? Edhe kjo pak e vështirëson, se nuk është njësoj si të flasim unë e ti sy në sy edhe kështu, në dy ekrana. Por për ndryshe, menaxhimin e kohës, unë përdori këtë kohë që të fokusohem në doktoraturën time, edhe pse pak vështirë të koncentrohesh të merresh motivacionin për t'i bërë këtë punë, por unë mendoj se menaxhimi i kohës, domethënë ta dim se si të menaxhojmë kohën. është një gjë e cila është deri diku detyrë për ne nëse duam të mbijetojmë këtë izolim me tjera fjalë. Çka tjetër të lexojmë libra, këshyrim ndonjë film të mirë, ndonjë show të mirë. Edhe kështu flasim me familjen mbrapa, në malësi, edhe kështu. Atëherë, duhet të di pasi që thatë që janë rregulla strikte, ju lejohet paktën të delni të ecni, apo duhet të di gjithashtu dhe çfarë është ajo që po ju mungon momentalisht më së shumti në këtë kohë të izolimit? Pyetje shumë me vend. Na lejohet, domethënë vetëm të shkojmë poshtë në dyqan 1 ose 2 herë në javë, varet se si e cakton ligji. Si në shumë shtete tjera, domethënë shteti i Kuvajtit është i ndarë në administrata ndryshme, si komuna. Ka komuna këtu që nuk u lejohet as pak, se tash edhe më parë nuk u lejohet as të dalin në korridor. Kurse ku jemi ne këtu, na lejohet të dalim 1 ose 2 herë në javë, si thash më parë, të marrim në dyqan, domethënë të marrim bukë, të marrim ushqime, të marrim gjërat esenciale që na duhen. Por të dalim me ecë, jo, edhe pse janë 50 metra nga banesa e kem plazhin, edhe koha është super për plazh, është 31 gradë, që më thonë është perfekt, por nuk munda të më shkua. Pjesën e dytë pyetjes, çka më mungon më shumtit, të them drejtën, një familja, por edhe mundësia që të eci pak rreth natyrës, edhe në malësi e kam oborrin e shtëpisë dhe të them të drejtën, e kam parë në Facebook, domethënë të flas pak më vonë për këtë punë, por e kam parë në Facebook se disa ankojnë për izolimin në malësi, nuk e kuptojnë se sa menanësi është ta kesh oborrin, që të mund dalësh nga shtëpia të sjellësh një 2-3 herë në shtëpi. E nëse dikush ka problem me atë punë, mbajnë telefon mua se tregoj se si është puna.
Atëherë Klement, pasi që tha se jeni në kontakt me familjen edhe pjesa më e madhe familjare pikërisht të gjenden këtu në Malësie dhe pasi që shohim që i duke na përcjellur, do të di se si e ke parë situatën këtu në Malësi nga ajo koha e izolimit dhe tani që janë lehtësuar disa masa. Po, s'parit le të them kështu, se nuk ka qenë e lehtë të ndëgjosh për rastën Malësi, duke qenë se jam larg nga familja. Do me thënë, pasi tashmë parë kam 2 vëllezër, kam babin e mamin që njeri nuk flen i qetë kur e din se një armik që nuk mund ta shish, nuk mund ta prekësh, sillet rreth. Me të vërtetë nuk është e lehtë. Edhe deri diku ka ardha ajo koha që dikur mua babi më thoshte, ka do në vijë, rrin shtëpi mëre. E tashmë duket ka ardhur koha që unë e kam thirrë babin e kam thënë, rri mëre shtëpi, leje makinën, rri shtëpi. Është shumë interesant se si e merr koha këtë punë, por siç është Zoti që u kry me kaq deri diku. Nuk u kry, hala nuk ka krye, por deri diku është më gjoba ja i mirë. Kur vjen puna të menaxhimit, dhe me thënë, në Malësi, jam ma konfident, ma shumë konfident të them se Komuna e Malësisë, administrata e komunës, shtabi emergjent, e ka bërë një punë jashtëzakonisht të mirë. Jo vetëm me izolimin total për 1-2-3 javë sa kanë, por edhe me mënyrën se si janë sjell populli, me mënyrën se si janë sjell vullnetarët. Edhe këtu më do të them një faleminderit shumë të madh për njëherë stafin esencial, dhe me thonë mjekt, policia, shtabi emergjent, por po ashtu edhe për vullnetarët e shumt që e kam pasur se kanë ndihmuar shumë, edhe një faleminderit shkon edhe të një gjallë që nga njëherë e marrin për të vogël, sidomos sot në kohën e teknologjisë, shekullin 21, mediat. TV bojini Malësia Orega është shumë më rëndësi të kemi sa ma shumë informata, është shumë më rëndësi që edhe na të huajt mund shkojmë në YouTube ose mund të gjejmë videot, mund të lexojmë artikuj se çka po ndodh në Malësinë tonë, është shumë më rëndësi. Por nuk mund të riheshtur se nga njëherë edhe u jam pak kritik nga natyra, informata duhet me kanë sa më të drejta. Për shembull, sot e lexova në Malësia Orega se nga komuna e Tuzit kishte thënë se Tuzi ka qenë i vetmi vend totalisht 100% izoluar në botë. Ajo thjesht nuk është e vërtetë. Do të thënë ka shumë vende edhe në Kinë, edhe këtu në Kuvajt ku jam unë, në Amerikë shtete që nuk u lejohet të dalin jashtë pak. Po ashtu, kur vjen puna te mediat, lexova sot një artikull, para 2 ditë, fakt lexova një artikull që thoshte se janë shkelur të drejtat e malësorëve, janë shkelur të drejtat e njerëzve, domethënë në Malësi, të popullatës e Malësisë. Të them të drejtën, e kam studiuar në magjistraturë, e kam studiuar tash në doktoraturë, nga trillet të drejtat e njerëzve. Malësia Tuzi e ka shkel vetëm një, edhe ata po them shkel në thojza, edhe ajo është e drejta e lëvizjes së lirë. Por nëse Tuzi e ka shkel atë drejt, por e ka shkel edhe Parisi, ka shkel Roma, ka shkel Milano, ka shkel shumë vende, edhe Kuvajti. Edhe në këtë temë, Human Rights Watch, nuk di se për këtë, po Human Rights Watch është një organizatë jo qeveritare, e cila në fakt ka thënë se në raste emergjente dhe në raste emergjente të shtetit publik, disa të drejt kur ka justifikim. Edhe kjo është, sipas mendimit, jo vetëm timin, por shumë profesionalistëve, shumë profesorëve, nëse COVID-19 nuk është justifikim, atër çka është. Por më mërmenja se shumë këto, jo shumë, nuk janë shumë, siqër, por këto ankesa që bëhen, më duket se janë ma shumë për punë se izolimi e ka bërë vetën, edhe frustrimi dhe të frustrona se nuk kem çka me bë me vetën, edhe janë të kuptueshme. Por në kohë shtira, siç është kjo, na duhet më kthy nga njëri tjetri.
me ndihmu njëri tjetrit. Edhe pse ndoshta unë personalisht, për shembull, mund të kritikoj komunën e Tuzlit për disa gjëra. Absolutisht. Flasim për geopolitikën, flasim për kufimin me Tuzlin e Podgoricën, absolutisht. Kam kritika edhe unë. Por komuna e Tuzlit është komunë e re. Edhe duhet të japësh shansa. Me këtë gjë se si e ka bë komuna e Tuzlit, si e ka bë administrata e komunës, vullnetar, si tash edhe më parë, bashkë me ju, media, është një punë mrekullueshme edhe për një aplauz shumë të madh. Klement, dua të di edhe opinionin tuaj se çfarë mendoni se si kjo situatë do ndikojë në globalizëm? Pyetje shumë e vend. Alla kjo tani lidhet pak me përgjigjen që tash parë. Përderisa na ankojmë, o izolimi, a në shtëpi, 4 mure, çka me bë. Duhet mendojmë se kena një qati mbi krye shumica nga nesh. Kena bukë, kena ujë, si na, si ju. Janë me mija njerëz, refugjat, imigrant, të cilët nuk i kanë këto lukse, nuk i kanë, edhe ata janë rreziku, ata janë në më të madh rrezik tani. Fëmija 5-6 vjeç, pa ba, pa nan, mbetur në një vend terra nullius, si thotë në shkencë, me tha vendi kur huj, kur kush mos pasi dorën. Edhe nëse ndonjëherë na mendojmë se e kena vështirë, veç mendo për ata njerëz që vuajnë shumë më shumë se na, se ka shumë. Në rrjetën globale mendoj, nga çka kam lexuar, nga çka studioj, se nuk jam mjek, nuk jam biologjist, nuk jam kimist, por mendoj se ndal gadal, sidomos kur vjen puna e politikës, ekonomisë, sociologjisë, mendoj se do të kthehet në normale brenda 2-3 muajve maksimum. Dhe normale, nuk mund të them normale, siç ka normale para 3-4 muajve, por spaku do të kemi mundësi të rrugojmë, do të kemi mundësinë të ecim pak më shumë, do të kemi mundësinë të shkojmë të shokët, të pim ka një kafe dhe të dalim. Mendoj se ekonomia botërore ka marrë një trahur bajagi të madhe, sidomos industria e aeroplaneve, industria e turizmit, por çka është më rëndësi, është që të mos hapim panik, është më rëndësi se edhe kjo do të kalojë si gjitha kësia që kanë kaluar më parë, është më rëndësi të jemi rreth familjes, të jetojmë çdo moment, mos mendojmë për se çka mund të ndodhë, do të thonë, çka po do të thonë është se duhet të përgatitemi për më të keqen, po të shpresojmë për më të mirën. Edhe mendoj se ai është mesazhi më i mirë kur vjen puna të COVID-19. Do të thonë, prapë tash po kthehem te artikuj që e kam lexuar, njëri aty thotë parashikime shumë të këqija, parashikime të gabueshme për rastin e malësisë, po them. Ndoshta kanë qenë të gabueshme. Ndoshta, por më mirë që janë të gabueshme, edhe e kem ndal në atë numër sa ka qenë, ose tjetra është që mos të kishim besuar as pak parashikimeve, të kishim dalë në rrugë, të kishim dalë të jetojmë jetën normale siç ka kanë. Unë garantoj se të kishim vazhduar, mos kishim ndjekur rregullat. Unë garantoj se kishte pasur shumë më shumë raste në malësi. Shumë më shumë raste në malësi, edhe ato parashikimet e gabueshme do të dalshin se janë të vërteta. Dhe më thënë, prapë po kthehem të ajo se thash, suqëzohet që jena mirë, shumica nesh, dhe suqëzohet që kena një qati mbi krye, suqëzohet që kena bukë, që kena ujë, edhe të përgatitemi për më të keqen, por le të shpresojmë për më të mirën. Atëherë, Klement, mua më mbetet që të falenderoj shumë për kohën, shpresoj që të jeni mirë ju dhe bashkëshortja juaj dhe patjetër që t'ju shohim së shpejti në malësi. Faleminderit shumë Gabi, faleminderit shumë për thirrjen. Ju përshëndes gjithë në studio, përshëndes gjithë televizionistit të TVB-init dhe shpresoj që gjithë të jeni mirë dhe shpresoj të shihemi së shpejti. Faleminderit. Shikues të nderuar, ju falenderojmë dhe ju për vëmendjen. Takojmë sërish së bashku me të tjera materiale.